Zvicra mund të dërgoj në Eurovision një shqiptar. Të mërkurën që vjen në 4 mars, Zvicra do të shpallë fituesin e festivalit, këngëtarin dhe këngën që do të dërgoj në Eurovision. Fansat janë duke brohoritur në përjetet sociale e mërin e një shqiptari. Bëhet fjala për John Tears dhe këngën e ti, Rimon de Moi. Emri vërtet i artistit është Gjon Muharema, i lindur në Zvicër, por biri një nëne nga Shqipëria dhe babain nga Kosova. Famën më të madhe, a i e ka marrë në pjesëmarrje në Voice of the France.